Për raportuesin për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Knut Fleckenstein, reforma në drejtësi do të miratohet javën e ardhshme. Besimi i tij mbështetet te garancitë që raportuesi ka marrë nga politikanët shqiptar. Unë kam diskutuar edhe me të gjithë pjesëtarët e partive, me gjithë antarët e partive, si të Partisë Demokratike, të Socialistit dhe të Partisë së Ilir Metës, dhe ato më kanë thënë që kanë vendosur që javën tjetër do ta miratojnë atë. Duke folur për rëndësinë e jashtëzakonshme, Fleckenstein tha se reforma në drejtësi shkon përtej shpëtimit të kokave të mëdha. Unë besoj se unë dhe kolegët e mi nga Brukseli i kemi bërë bisedimet që e nevojshme dhe normalisht ka interesat të individve të veçantë që nuk duan të miratohet kjo reformë. Pra, dhe njëherë nuk bëhet fjalë që ato të shpëtojnë kokat e tyre ose kokat e fëmijëve të tyre, por bëhet fjalë për të vendosin në cilën vend të qëndron të jetojë Shqipëria. Eurodeputeti Knut Fleckenstein ishte në Shkodër në një takim me studentët e Universitetit Luigi Gurakuqi, ku foli për rrugën integruese të vendit në familjen europiane.